Tashmë Bregdeti ishën gjinit nuk po shikohet nga shqiptarët e Kosovës, vetëm si një vënd për të kaluar pushimet, por edhe si një mundësi për zhvilluar bizneset e tyre. Shpesh dyqanët dhe lokalet identifikohen me emrat e tyre, ndërkohë që pronarët e këtyre bizneseve kanë sjell me vete traditën e tyre të gatimit dhe specialitetet më të veçanta. Ata deklarojnë se kanë zgjedhur Shëngjinin për të hapur aktivitetet duke u nisur nga numri I lartë I pushuesve që e vizitojnë këtë vend. Kemi ardhur tonë dhe të punojmë në Shqipni, në Shëngjin. Ashtu janë thënë se vetë kanë ajëna si në Kosovë. Edhe kur kanë filluar të vinë kosovarë më shumë këtu në Shëngjin, po dhe shqiptarët shumë mirë. Dhe si ta kemë shumë. Klientat, si Shqipërisit Kosovës, e pëlqen jashtëzakonisht brumin e kosovarve, gatujnë mirë, gatujnë jashtëzakonisht pastër, gjatë cila klientat e kërkojnë jashtëzakonisht shumë, edhe me punëtorët si edhe në tepër mirë, ka një marveshje tepër të mirë. Shëngjin e kam zgjedhë, pëse Shëngjin jo ma ofër edhe njerës paka shumë jenës dialektin kanë sikur na. Këto biznese kanë bërë të mundur edhe hapjen e vendeve të reja të punës. Bukuritë që ka Bregdeti I Shëngjinit, tashmë po I bashkangjitet edhe tradita e gatimeve kosovare, e cila di më së miri të kënaqë klientët e saj.